Ky sezon turistik duket se po i largon pushuesit dhe jo t'i afroj ata. Plazhi i Durrësit i nga vendet më të preferuara kryesisht nga pushuesit kosovar, këtë vit gjendet si asnjëherë tjetër. Infrastruktura e rënduar me gropa dhe pellgje uji, tashmë është kthyer në një situatë të pashmangshme për lagjen 13. Banorët kërkojnë që taksat që ata paguajnë rregullisht u kthehen me të njëjtën monedh në investimin e qytetit për të mirën e qytetarëve. Un kam martu banor në 2008, e njëjta rrugë. Tu ke frikë bjerë një shi. Shifë se është. Nuk është nevoja me pol gjanat mire dhe gjanat shia. Si ku shë ka fajn, nuk e dim. Për zhjen ujtë e zhjen dhe me të bardat. Ja. As ku shë interesot. Shifë. U di unë, të shi të vedor, për shtetë rjo ka të vedor. Ne, gjithë dhe të rrimit i kim pagu, kim të regut. Ju bëjmë të i regjithë shqip banorë. Dhe vedor. Është për të tardhur keq që në vitin 2015 në një zonë turistike si ajo e plazhit, shë akoma pellgje me ujë, të cilat vështirësojnë së tepërmi lëvizjen e banorëve të zonës dhe automjeteve të tyre, jo më të pushuesve që vijnë aty.